kamratkriminalitet, kamrat pa byst, nuk vrahet punëtori, se kanë vranë bukë vetë në shpitë vetë. Njëve s'kogë dhe bukë. I zotë, më shdrypë në tokë, aje ndryshanë, se të tërkush as Violeta, as Besnik Brisha, as kush më botë nuk mundët më ndryshohë. Dhe është lisja këllën i tina, kërë shë lisin e shë agonisin. E këmë dashtë, jo se vledë, po këmë dashtë për stipri, e më gjenë një këtë gjakë me dhonë për të. Jo, nuk ka falje kur. Këtë danuri, falimderit shumë që ndave pak kohë e me bisedu me neve. Falimderit shumë për ju e të njërë. Po të pyti mas pare, që shi? Mirë. Mirë, alhamdërë, lehatë zotit mirë. A po më tregon ju si familje, që shini të e përjetu tash e 6 vite ka gjendë? Jemi të e përjetu shumë keqë. Nëse familje agonistët kemë pritë drejtësi, kemë pesu drejtësi, po jemi dalë shumë të gjëgjënin me drejtësin e 5. Që katën e 5, krye me Violet Huska i Rogova. Se po mendon që është ustër zgjall kjo çështje? Dhe pala tjetër dihet se i ka paret. Edhe mu banar shumë njerëz më kanë thonë se s'keni me pas drejtësi për i fillojnit. Po une kom besu në drejtësi. Edhe pet, edhe pse imi të gjënim, besoj si një dit ka marrë drejtësia për agonisin. Po kom qef pak me fut për agonisin, që farë djali u po në agonisin? Agonisi ju si është djali jam, po konë një djali shëmbëllor. Po konë një djali e areshen. Po konë një djali si kur dresh me goj nuk e ka thunë kuj. Po konë familjari mirë, po konë baba i dythë mive. Vinesi kalon 3 vjetë. Agonisi ka punu 4 vjetë të hi për 5, në të vatë. A kam pas probleme ma herët? Mësaj kënë dëgju agonisin, ashtë ka të regu në herë diqka? Agonisi më ka full për këtë djallë, se punë shumë i lezdronë. Kjo djallë hasreti, kjo rritë në për buzë. Baba i ti ka bo kremë. Ka mytë një plakë në Zvicër. Po... A më ka zëmë pak për që dikë? Nimi konë që të ullën. Edhe ishë shakirë të ardhë, atë ditë unë alë rëjma për fatë. Edhe ardhë një dojë i fshatit prapacanë edhe të najtë që to ka hi dhonë rëjburë i qisë. Edhe më ka thonë në vragë një si pak. Kemë lypë më shku me pa. Më ka thonë e qojmë, ma vonë shkojmë në rritha. Plot kërë vishin, unalshin, e qëllshin diren, ikshin, u largojshin. Atëherë, ku jem dalë, i kom thonë si nuk më qëllë ti, me dalë në rrugë dhe papa agonisin. Jem konë shumë lidhën me agonisin. Shumë. Jem konë lidhën me agonisin. E këmë dashtë, jo se vledë, po këmë dashtë për stipri. E më gjenë një këtë gjakë me dhonë për ta. Kërë e më da në rrugë, këmë në njërëzit të thonë, a kalon dekuna. Se mu më thanë vëqë o vrarë, gju pak. E kanë gju në pej, por gju pak. Atërë nuk di jëmë hupë, nuk di, këmë piskatë shumë në rrugë, në kanë shtë më hëmë, nuk di të në. Qatë ka ndohë, shti, nuk di, se që më hi unë e para tina. Atë natë më ka që të vlavë, më ka që se konë loja, do i ke më shku me dhe mi këqyrë në dhe qanë me shokë. Edhe më tha mamë, hadë ata qëj të doja sëndë. Për fatë ka që më quje mardhë, je mardhë herët më nxesë, a i shkët shumë punë. Nuk po mujtë asë më qëtësu, asë më vletë, kur së më ka ndohë së kratë natë, po ishë për andjeni anjonës. Je mardhë, kërë mardhë dhe këmë vetë bashorëtën, tha o shku, tha. O shku në punë, tha se gjithërë. Kërë bo 11-14 minuta, ka dhe në shpirtë, ka
kanë vrarë kriminellat, kanë vrarë pabist, nuk vrahet punëtori, se kanë vrarë në bukë vetë, në shpitë vetë, nuk e bërë në ato shqiptari. Vishë kriminelli e bërë në ato. Agonisti ka dy djemë? Binet. A ju fletë për agonisin, a shumja në rritën, e di që në rritë ashtë të dy po, i madhe është lisjo klen i tina. Është klen i tina. Kërë shë lisin e shë agonisin. Të dy të shë për lisi për njërë në pëmje të jashtë me për njërë në tina. Edhe blini po lisi është kopje tina. Shala ta shnoshin shpirtin që duen që ta një pashe e ki. Unë e tash vjetë jetoj për ta. Pra ta dy jetoj. Edhe mi që amanetin e agonisë. A ju folti për ta ose a pjasin? Shumë. Shumë e lypin shumë, qohen të kajt. E shohin zara dhe ondër, jo vjen ondër edhe shohin. Ble ditën bajomit shumë kanë kajt. Shumë nuk mu ishin mu që të suhe, nuk e di pëse. Përvesh për fëmi i festat e ndryshme dhe për juve janë të rënë? Aha, për njëve. Njëve s'ka gëzë po. Ka pas tendenca pri anës të palës tjetër me ju qu njerëz me thonë? Kanë qu shumë edhe njerë ardhë njerëz shumë se nuk di mi nëmrua, nuk di janë ardhë. Kanë edhe marë unë ose vishën e thëshën kem e ponë vidjen të gogajt edhe erdhen vëlla ish kështu, thëshën vëlla ish pahiri. Jusuf t'i kalon dy djemë, bënë i forte falje. Jo, nuk ka falje kur. Kur nuk ka falje. Em ka presë në drejtësi, si të thash, se që kanë manipulu ta me prova, që kanë buk ta. Unë e di që janë pëmje të rona, i këmë pa dhe. I këni pa. Ti kur i ke pa vetë ato pëmje? Unë e i këmë pa për jetë parë aty. E se vetëm unë se këmë po, krejt familjarët i kanë po. Edhe, në imra ditë në shokë, sukra ditë që këmë marë lëmi, sukra ditë që këmë po. Ma kanë hekë për televizorit. Unë jëmë kërë në shokë, jë nërë njerës letë, unë së këmë ditë asë këmë jëmë. Gjikotë që ka kanë po? Gjikota i Violet Huska Rogova, se pe përmeni me emen me mbi emen, i ka faktet, i ka video incizimin, bizotin, më shdrypë në tokë, a e ndryshon, se të tërkosh as Violeta, as Besnik Brisha, as kush më botë nuk mundot më ndryshonë. Cila është thirja jote? Thirja e me është, unë kërkoj drejtësi, edhe pse imi të zhgenyëm, unë kërkoj drejtësi, tash kemi shku në apel, kërkoj dënimin maksimal, nuk dojmë më sërëllat në për dyve gjikotave, së nuk lodhë në kur të lypë drejtësi për agonisin, po jemi lodhë si që kështë. Një vit, kjo gjyqtore e ka përjashtu Besnik Brishën, i në ndjenia dhe jo. Po kjo një gjyqtore e ka pranu apet që tash si është këthej shkolla apelit. Atër ku drejtësia? Atër ku me i besu drejtësis? Ku me i besu drejtësis? Po pi bëjnë një pyqje, po t'ish vra agonisi pa kamera, shka kishë ndodhë? Sot me kamera shihet, po më vjen tur për atë polici dhe qoni që disa policë, si janë më atë uniformë, vjen kësë që përmeni uniformën, si kanë më një polu me fakte, me prova, kur një policë shihet
këto prek, arma krimit nuk preket. Arma krimit nuk tregohet askujt. Edhe a besoni ju si aty arma me gaz nuk ka ekzistuar. Ose dhe në land. Ajo hi masanaj. Kush e ka hi, shti jeta e din. Ku të bëhet një krim, aty në orë shëritat, izolohet vene, nuk lejohet me hi. Aty o hi o dalë kush donë. Një vit e 6 mui kemi shku Violet Huse Rogos, si a kemi prish asë një seancë, i kemi shku në gjykim, se nga kërkojmë drejtësi, s'ke monal, edhe jashtë kemi kërku. Po, edhe thëj ke nuk ka, s'në lejmër ke hec, shkëshim më urshim, s'në lejmër ke hec, thëj ke nuk mbahet se s'ka avokat. Një vit e 6 mu jemi shkua, rotull, jemi shku edhe nuk ka. Janë provat, janë ekspert, kanë thonë fjallën e vetë, ta si kanë dytëru në kur një nuk e njofim, bazë provat në ngritë e takt akuza, na heken prokurore, në ka hek Besnik Berisha me këta gogajt. I ka thonë se andë të parë, si jo ledzua këta akuza, i ka thonë ty këmë të hek. E ka lejmru të kërë prokurore Haji Dërguti. Haji Dërguti, pletë skandale. Ajë duhet me thonë përgjësi edhe për agonisi. Këta, kjo drejtësi jo këna qënë të rruga tjetër. Na kemë rrugë tjera. A petë për thëmë se na besojmë. Besojmë drejtësi, se ka me dalë një gjyqtari ndershëm dhe ka me dënu atë kriminel. Me 3 gusht 2018 në ka dënu për njëta gjyqtare. Me pakon, ajo është fajtoria kryesor, me pakon burgaj se të djallin e kisha gjallë. Kriminelin nuk dënohet në përkujdesjet prindit. Kriminelin e ka vendin burg. Me 3 gusht 2018, me 23 gusht, më ka vrat, me 23 shtator, më ka vrat djallin. Janë provat, janë faktet, si ka me darë një gjyqtari ndeshëm edhe ka me dënuar. A të gëni që e du më shumë të në botë, edhe pse nuk e kom këtë jetë. Edhe hamanetin e ti i kemi që derin të. E ishala në zotë i drejtësia shkën deri në fundë dhe te kalat e di që kemi pas të njëtën, në ngeci po bile jo për shetë punë. Ishala, ka drejtësi edhe kërkoj vesh drejtësi për agonisin. Jënë provat, jënë fakt, është biti e në qizimi, nuk ka kur se lënë. Unë nuk di pëse i më shëllin sytë gjithë të arë, pra këti krimi se kanë bëhë këta gogët.